Përshëndetje të gjithëve, unë jam Sipora Bitri dhe bashkë do të jemi në Breaking News dhe nisim të hapësirë informative me zhvillimet kryesore. Kusht do të jente zhvillohet seansa plenare në Parlamentin e Shqipërisë dhe ishte parashikuar që të votohej amnistia penale, por është tërhequr nga majoranca sa i takon agendës së Parlamentit sot. Për detaj, do të lidhem nga Kuvendi me kolegin Sion Ankonomi. E sëra të përshëndes, nëse mund të na bësh me dije se çfarë ndodhi në këtë minutë të fundit, po them kthese, duke qenë se ishte parashikuar ndoshta nga punimet e komisionit dhe çfarë ndodh sot dhe atë ka gjasa të kthehet në komision apo si vijohet më tej me amnistin penale me këtë projekt ligj. Për fat keq rreth 700 burgosër, 2500 të tjerë që ishin në shërbim prova dhe 1600 të përfitonin ulje dënimi, sot s'do të marrë një lajm të mirë nga Kuvendi i Shqipërisë. Po ashtu një lajm të mirë s'do ta marrin ata protestues të opozitës për të cilët majorata kishte rënë dakord u falte dënimet. Në mënyrë të kuptueshme, majoranca sot do të tërheq një seancë plenare nga qasi në qas kur të nisë parlamenti punime, do të tërheq ligjin për amnistin penale edhe psa i është miratuar në komision të ligjeve. Tërheqja do të bëhet për shkak se mungojnë 84 vota. Zoti Basha, që kishte dhënë një lloj dakordësie për këtë çështje, nuk do të vijë të votojë, siç deklaroi dje, dhe nuk do të votojë në as deputet të rithe me limit që janë për krah Bardhit apo Berishës. Në këtë mënyrë, edhe protestues të opozitës që ishin pjesë e paketës së qeverisë për amnistinë dhe që u kërkua nga vetë Partia Demokratike dhe u pranua nga qeveria, nuk do të përfitojnë sot nga kjo amnisti. Preteksti apo arsyeja publike e dhën nga demokratët është se ata nuk marrin pjesë në votimin e një amnistie e cila ndër të tjerë ul dhe një vit dënimi atyre zyrtarëve që janë dënuar nga gjykata speciale dhe janë hetuar nga SPAK-u. Për këtë arsye, sot s'do të kemi votim të amnistisë penale. Një gjë e pritur për më shumë se një vit dhe që qeveria e kërkonte si një akt mëshire, si një kosto e për të ulur kostot në buxhet, po njëkohësisht më e rëndësishmja për të ulur popullimet në burgje që është një shifër shqetësuese aktualisht që flasim dhe kjo amnisti ndër më të gjerat e parashikuara ndonjëherë do të reduktonte këto numra dhe këto parametra. Procedura parlamentare nuk lejon që ligji të rikthehet në komisione për shqyrtim, kështu që nëse do të ketë në të ardhmen ndonjë negociat mes Bashës dhe Ramës apo Ramës dhe ndonjë individi të veçantë për të sigurt 84 vota, do duhet të bëhet në seancë plenare, pasi ky është vendi i fundit, nuk ka kthim mbrapa. Nëse mund bëjnë një negociat, duhet ta bëjnë këtu, por me sa duket nuk është sot dita, edhe sepse vetë Partia Socialiste ka disa mungesa me deputet që janë me angazhime jashtë vendit dhe numrat janë shumë të brisht, nuk provohet sot kjo çështje. Tani më thuaj pak çfarë ndodh me agendën tashmë me tërheqjen e amnistisë penale. Ngelin dy nisma të rëndësishme, më kryesorja është votimi i protokollit apo i marrëveshjes Rama Meloni që u nënshkrua në Rom për refugjatët, ajo marrëveshje parashikon që në gjadër të ngrihet një qendër për trajtimin e përkohshëm të tyre, derisa të shfrytëzohet Italia procedurën për azil kërkim. Të miratohet pas një periudhe të gjatë, po themi ndërprerje ose pauze për shkak të vendimit të gjykatës kushtetuese. Sot do të votohet kjo marrëveshje për të hapur rrugë hyrjes në fuqi dhe vijimit të zbatimit për të ngritur qendrën e pritjes së migrantëve të gjatër dhe për ta kthyer portin në Shëngjinin një port nga ku do të vinë këta refugjat. Ndërkohë që edhe një tjetër projekt ligj, ai për zonat e mbrojtura që ndryshohet sot, ka hasur në debat publik, është shoqëruar edhe me reagim opozitar, po njëkohësisht edhe me disa protesta modeste, sipas atyre që kundërshtojnë këto ndryshime ligjin për zonat e mbrojtura do t'japë mundësinë që do të ngrihen resorte turistike apo të bëhen investime në fushën e biznesit dhe hotelerisë duke dëmtuar vlerat e këtyre zonave të mbrojtura të trashëgimisë kulturore. Ky është argumentimi i atyre që kundërshtojnë, ndërkohë që qeveria mendon që ka dhënë disa garanci që të mos cënohet trashëgimia kulturore pavarësisht se a do të lejohen disa investime për të përmbushur pritshmëritë ndaj turizmit. Këto dy janë nismat kryesore, por këto nuk kërkojnë asnjë rast bashkëpunimin e opozitës dhe miratimi i tyre është i lehtë. Nga ajo që shohim pas shpinave që janë deputet opozitar të përjashtuar që si gjithmonë vijnë këtu, presim që edhe brenda të ketë sërish tensione nga ato që tashmë ja bërë të zakonta dhe presim një seancë të shkurtër pa debate. Më dole në shtek në këtë pjesën e deputetëve të përjashtuar, duke qenë se nga opozita, nga grupimi i Foltores, ka pasur shumë të tillë, shumë emra deputetësh, përveç deputetit Edi Paloka, i cili ka, në mos gaboj, për 40 ditë masën e përjashtimit, apo jo, që është më e larta edhe ndonjëherë për ndryshimin e rregullores në kuvend. Cilët janë të tjerët që u ka përfunduar afati dhe do të jenë sot aty?
Në fakt, ka 7 deputet që janë të përjashtuar aktualisht, dhe sot që po flasim, mes tyre ju e thatë zotin Paloka, por edhe zoti Flamur Noka. Albana Vokshi, Blendon Albati, apo Elda Hoti, vijojnë të kenë aktiv një masë ndëshkimore, dhe ata kanë ardhur në kuvend në shenjë simbolike, edhe pse Garda Republikës sërisht nuk i lejon që të hynë brënda, por të tjere do të jenë në seancë plenare për fshirë zotin Bardhi, apo deputet të tjerë. Po, me sa duket, nuk është më çështje emrash se kush bën rëmuj në parlament. Të gjithë janë të gatshëm për dhënë një kontribut, aqsa për Partinë Socialiste të jetë një motiv i arsyeshëm për të kaluar në një votim të përshpejtuar pa debate. E shona, faleminderit për raportimin. Kam përshtypjen do të jemi sërish bashkë për të ndjekur punimet e kuvendit. Faleminderit. Ndërkohë, vijojmë sërish të mbetemi në këto zhvillime. Demokrati Ibsen Elezi thotë se protesta e së martës përpara kryeministrisë ishte thirrur për arsye personale. Elezi thotë se Berisha nuk e do Partinë Demokratike dhe se ai mund të krijojë një parti të re. Protesta e 20 shkurtit e Berishës dhe Bardhit para kryeministrisë nxori në bulevard një grup të moderuar mbështetësish që për Ibsen Elezin janë shifra që demokratët mund t'i mbledhin në çdo moment që mund t'i thrasin. Sipas ish kandidatit për kryetar të Partisë Demokratike, ajo që nuk shkonte në këtë protest ishte motivi mbajtjes së saj, krejtësisht personal. Slogani i thirrjes protestës së sot kur ishte një slogan shumë i fortë. Dhe për të justifikuar slogan kuptohet shumë e vështirë. Sa realizon qëllimin e mosbindjes civile, kurse si jo. Nëse zoti Berisha do mendonte zvërteti për hallet e gjithë demokratëve nuk do tallin të dy veshar me revolucione me thirrje pafund, po një dërmim të antarësisë, një dërmim të antarësisë nga ana psikologjike, antarësia e Partisë Demokratike ka humbur besimin se kjo forcë mund të bëhet më. Ta mendojnë që do e shtynë në këtë formë, në formën e një në formën të rriqe dhe mos e këput situatën politike deri në 2025 dhe për kundërpesht e Diramës do marrin vota dhe për rrëkoj do e në parlament. Për dhe vetë ata e din që s'mund të mundin e Diramën pa frymë. To duhet kënë një strategi si si të mundin mundështari. To kanë dërtu vetëm me strategjinë e mbjetesës vetë. Si pas e lezit edhe thirje që uri përsëritën pas protestës për rikthimin e simboleve të Partisë Demokratike në shtëpi pran shumicës, janë komike dhe të turpshme, për Berishën që nuk e do këtë parti, dhe për Bardhin që nëse pretendojnë që kjo është shumica, ka manipuluar shifrat e kuvendit të 18 dhjetorit. Berisha do të ndërtoj një parti, sepse aje kupton që Partia Demokratikës mund bëhet kurrë tëra e ti. Sepse janë një pjesa më e madhe e demokratëve që nuk e mendojnë që Berisha dhe Partia Demokratike janë një. Është komike, turpshme, është tragjike, ka të gjitha mrena. Konfliktin e Partinë Demokratike ka ndodhur pikërisht në kohën që Gaz Bardhi ishte sekretari i Partisë Demokratike dhe manipuloi kuvendin e 18 dhjetorit. Nëse Gazmend Bardhi tash mendon që 11 dhjetori ka qenë shumicë dhe ai ka falsifikuar 18 dhjetorin, kuvendin e 18 dhjetorit 2021, duhet të përfundojë në burg. Nuk e di me çfarë morali deri dhe flet për këtë çështje. Kryesocialisti Edi Rama ngriti sërish në këmb partinë e tij. Ai mblodhi sërish asamblen dhe u kërkoi të mobilizojë anëtarët. Prej tyre pretendojnë ZDN-s të qeverisë dhe të dominojnë debatin politik në rrjetet sociale. Punoni sigur zgjedhjet të jenë në 15 mars. Me këtë porosi, Edi Rama ju drejtua anëtarëve të Asamblesë Socialiste për një census real të partisë, duke ju kërkuar jo vetëm raport me shkrim, por edhe fotografi nga mbledhjet. Duhet ripërtëritje të çdo qelize të partisë. Unë kam anuluar të gjitha aktivitetet e tjera dhe do të bëj organizimet e mia. Kam marrë zonat e mia me nga një organizat ose qendër votimi për çdo qark. Ju të tjerët do të bëni një për një organizimet tuaja, një për një. Punoni sikur në 15 mars të ishin zgjedhjet e përgjithshme. Pasi dëgjoi raportimet e 12 drejtuesve politik të qarqeve, kryesocialisti porositi që ky proces ripërtëritje të jetë real. Pandi përmendi antarët një përdorimsh. Mos lejoni për të dalë suksesshëm në duke të futni njerëz që vijnë aty për të bërë foto e përtikur. Kush vjen të jetë me dëshirë, nuk mungojnë njerëzit që duan të hynë në Partinë Socialiste. Mungojnë dyert e hapura për ta. Ata dyert ju duhet t'i hapni ato duke ju shkyer. Rama kërkoi që antarët nuk i shmangu kritikat e drejtë për drejta. Është alarmante gjendja e efektivitetit në partinë në Vlorë. Ftoj deputetët që të nisin një proces real. Do shkojmë në këto momente të ndjekim, sepse ka filluar seansa plenare në kuvendin e Shqipërisë, ndjekim punimet. Republikës Italiane për forcimin e bashkëpunimit në fushën e migracionit. Juftojt se zoni nenin 65.4
të rregullores kuvendit. Edhe njëherë, ju ftoj të lexoni nenin 65.4 e rregullores kuvendit dhe aty brenda keni përgjigjen. Projekt ligj për dhënie amnistie. Projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 81/2017 për zonat e mbrojtura. Diskutime për çështje jashtë rendit ditës. Ju njoftoj se në kuvend gjatë kësaj jave është depozituar një anë nga Këshilli i Ministrave. Titullin e çështjeve të depozituar e gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin i parlament dhe në faqen e kuvendit në internet. Ju njoftoj se me shkresën e grupit parlamentar Parti Socialiste, Zoti Bletar Çursi caktohet kryetari grupit Misis Shqipëri-Gjermani dhe Zoti Fadil Nasufi caktohet kryetari grupit Misis Shqipëri-Bulgari. Ju njoftoj se në kuvend është depozituar kërkesa me numër protokolli 705 datë 21/2/2024 e kryetarit të grupit parlamentar Parti Socialiste për ndryshimin e rendit së ditës seancës së sotme plenare datë 22/2/2024 ku kërkohet heqja nga rendi i ditës së projekt ligjit për dhënie amnistie në bazë të 949.3 të rregullores kuvendit. Nuk e kërkon njëri fjalën, atëherë hedhim në votë. Kush është dakord për ta hequr? Kush është dakord për ta hequr? 74 vota pro për ta hequr nga rendi i ditës, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, kërkesa miratohet, hiqet nga rendi i ditës. Ju lutem ju bëj thirrje të zini vendet. Zoti Bardhi. Jo, të lutem. Jo, absolutisht, askush nuk u fshe, por ju dhe shokut tuaj erdhët dhe zaptuat byron e kuvendit. Zini vendet tani dhe për çdo paqartësi ju ftoj edhe një herë. I referohem neni 65.4 e rregullores kuvendit dhe qartësoni ju dhe zonjat. Në respekt të zonjave ne lam mbledhjen e byros, po ishit ju që e refuzuat atë. Vazhdojmë, kalojmë në procesin e votimit. Hapet votimi për prezencën. Jam prezent, vazhdojmë me votimin e akteve, projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes në lidhje me programin e shkëmbimit të studimeve universitare në Europën Qendrore, ky akt kërkon shumicë absolute votash. Votimi është i hapur, hapet votimi. At 76 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin nën për nën, neni 1 pro kundër abstenim miratohet, neni 2 pro kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi, hidhet votimin në tërësi. 77 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim miratohet. Projekt ligj për ratifikimin e protokollit ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Italiane për forcimin e bashkëpunimit në fushën e migracionit. Ky akt kërkon shumicë absolute votash, votimi është i hapur, hapet votimi. 77 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Kalojmë në votimin nën për nën sipas variantit propozuesit. Neni 1 pro kundër abstenim. Janë dhe zot 3 zotërinjtë e PD-s atje në fund. Ja, shikojni, ktheuni prapa dhe mund të shikoni. Kthe kokën dhe mund të shikosh. Neni 2 pro kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi, hidhet votimin në tërësi. 77 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim miratohet. Projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 81/2017 për zonat e mbrojtura. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash, hapet votimi.
për votimin parim. 74 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Neni 1 pro, kundër abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kundër abstenim, miratohet. Neni 3 pro, kundër abstenim, miratohet. Neni 4 pro, kundër abstenim, miratohet. Neni 5 pro, kundër abstenim, miratohet. Neni 6 pro, kundër abstenim, miratohet. Neni 7 pro, kundër abstenim, miratohet. 8 pro, kundër abstenim, miratohet. 9 pro, kundër abstenim, miratohet. 10 pro, kundër abstenim, miratohet. 11 pro, kundër abstenim, miratohet. 12 pro, kundër abstenim, miratohet. 13 pro, kundër abstenim, miratohet. 14 pro, kundër abstenim, miratohet. 15 pro, kundër abstenim, miratohet. 16 pro, kundër abstenim, miratohet. 17 pro, kundër abstenim, miratohet. 18 pro, kundër abstenim, miratohet. 19 pro, kundër abstenim, miratohet. 20 pro, kundër abstenim, miratohet. 21 pro, kundër abstenim, miratohet. 22 pro, kundër abstenim, miratohet. 23 pro, kundër abstenim, miratohet. 24 pro, kundër abstenim, miratohet. 25 pro, kundër abstenim, miratohet. 26 pro, kundër abstenim, miratohet. Dhe 27 pro, kundër abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin në tërsi. 74 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekt ligji miratohet, këtu mbyllet seanca, seanca e radhës dyrë njoftohet. Ka përfunduar kështu seansa plenare në Kuvendin e Shqipërisë, ku vetëm pak minuta ka zgjatur, por ka mjaftuar për të miratuar projekt ligjin sa i takon marrëveshjes së emigrantëve për Shqipëri-Itali, e njohë ndryshe si marrëveshja Rama Meloni, kjo për arsyen e vetme sepse emigrantët afrikanë të strehojnë gjatër të legjës në vendin ton. Kam të lidhur kolegen Esiona Konomi. Esiona, e di që pak minuta do kesh mundësi të jesh aty, por një përmbledhje të shkurtër të asaj që pam dhe nuk pam ne. Saktësoj që marrëveshja për emigrantët me Italinë u miratua me 77 vota pro, nga cilat bëjnë pjesë votat e Partisë Socialiste, 3 vota të PSD-s dhe 3 vota nga PDI-ja, e cila mori pjesë vetëm në këtë votim duke miratuar marrëveshjen me Italinë. Votat e cilës nuk ishin domosdoshme, por ajo bëri një akt politik duke ju bashkuar kësaj iniciative. Ndërkohë, Parlamenti dështoi në testin sot për të krijuar 84 vota për ligjin për amnistinë, siç e paralajmëruam kur komunikuam më herët, në munges të dakordësisë së opozitës, Partia Socialiste e tërhoqi nga rendi i ditës duke mos u miratuar sot. Në pritje do të jetë ky dokument në sirtar të seancës plenare, në pritje të dojnë dhe negociata në moment tjetër, ku ndonjë prej palëve të lëshoi apo të plotësoj kërkesa në mënyrë që të bëhet e votueshme. Deri atëherë 700 burgosur që mund të përfitoni nga kjo amnisti. Njëkohësisht, 2500 të tjerë që do të pushon të shërbimi provës dhe 1600 të cilët do të kishin ulje dënimi, do të presi me shpresi politika të kaloj mbi retorikën e saj dhe të vazhdoj të mendoj edhe për qytetarët. Në këtë ditë të lajmit keq përfshihen edhe ata protestues të opozitës për të cilët qeveria kishte pranuar një kërkesë të Bashës për t'i amnistuar. Por këtu nuk përfshihen ata që kishin dhunuar policinë, apo kishin shkatëruar pronën, apo kishin hedhur apo vënë zjarr, po themi gjatë protestave apo ngjarjeve të tjera. Kështu që edhe ata protestues të opozitës, por mungesë të vullnetit politik nga ana e vetë opozitarëve, nuk do të mund përfitojnë nga kjo amnisti që sot u hoq në rendi ditës. Esiona, faleminderit për raportimin lidhje me atë çfarë prodhoi seanca sot. Faleminderit. Ndërkohë ne do të shkëputemi për pak deri kthehemi sërish me breaking news. Po ndisht një breaking news, ndërkohë ndalemi tek zhvillimet e ekonomisë. Qeveria shqiptare ka rishikuar buxhetin për vitin 2024 pas riorganizimit të ministrive, por edhe mbledhjes së 11 miliard lekëve më tepër se plani i të ardhurave. Ministri i Financave Ervin Mete thotë se nga rishpërndarja e parave, një fond 4 miliard lekë do të shkojë si mbështetje për sektorin fason. Riorganizimi i qeverisë dhe arkëtimi i më shumë parave në muajt e parë të këtij viti në arkën e shtetit ka detyruar qeverinë që të rishikoj buxhetin për këtë vit. Pas mbledhjes së qeverisë, ministri i Financave Ervin Mete theksoi se plani i të ardhurave ka arritur në 687 miliard lek, ose 11 miliard më shumë se plani fillestar. Mete sqaroi se akti normativ parashikon në reflektimin në buxhet të riorganizimit të ministrive sipas fushave të reja të përgjegjësisë.
Sot rishikohen rritje të ardhurat për vitin 2024, të cilat tashmë projektohen në rreth 687 miliard lek ose 28.2% e prodhimit brendshëm bruto. Sa i përket pjesës së shpenzimeve, krahas buxhetimit të ristrukturimit ministrive, me ndryshimet në buxhet është parashikuar gjithashtu një mbështetje për sektorin fason, i cili është prekur ndjeshëm nga dobësimi i euros. Po mbështesim dhe një instrument të garancisë shtetërore prej 4 miliard lek në mbështetje të bizneseve të sektorit të industrisë përpunuese, fason, të cilët kanë nevojë të përmirësojnë proceset teknologjike dhe të rrisin më tej produktivitetin, kjo edhe për të përballuar efektet e goditjeve në këtë sektor. Ky instrument synon mbështetjen e bizneseve nëpërmjet garancisë shtetërore të huas, me qëllim sigurimin e financimit nevojshëm nga bankat e nivelit 2. Gjatë fjalës së tij, ministri i financave Aristolli edhe një herë në vëmendje faktin se ekonomia performoi mirë gjatë vitit të kaluar, ku të ardhurat arritën në mbi 6 miliardë euro. Nga traktati i Varshavës, tashmë në bazë të NATO-s, baza aerore Kuçovës do të hapet në datën 4 mars. Ajo është transformuar plotësisht me mbështetjen e aleancës dhe është gati për rifillimin e punës. Kjo bazë do të shërbejë jo vetëm rritjes dhe sigurisë, por edhe ekonomisë për banorët e Kuçovës. Baza aerore e Kuçovës tashmë e transformuar është gati për t'u hapur. Nga muaji mars ajo do të shërbejë si baza taktike e NATO-s në Shqipëri. Punime që nisën në janar të vitit 2022 janë drejt përfundimit. Investimi që ka blerën rreth 50 milion euro përfshin rindërtimin e depove të armatimit, të karburantit, stacionet kundër avarive dhe zjarreve, rindërtimin e pistës dhe kullës të kontrollit. Baza e Kuçovës është ndërtuar në vitin 1955 si baza e parë ajrore e Shqipërisë për mbrojtjen e hapësirës ajrore. Prej vitit 2005, kjo bazë ka shërbyer kryesisht për servitin e pilotëve të forcave ajrore të Shqipërisë, ndërsa ky investim e kthen atë një bazë moderne që mundëson dislokimin e mjeteve ajrore të aleancës që do të shërbejnë për operacionet strategjike të NATO-s në Ballkanin Perëndimor. Viktor Vangjeli, prej 27 vitesh ka shërbyer si pilot në bazën e Kuçovës. Thot me bindje se kjo bazë kthen Shqipërinë në një pikë strategjike. Pozicioni i vendit tonë dhe i bazës në përgjithësi është një pozicion i shumë i favorshëm për Ballkanin dhe rajonin e Ballkanit dhe Evropën jugërindore. Ish piloti sot pensionist 85 vjeçar, kujton fluturimet e tij të shumta. Në kondita meteorologjike janë të favorshme për fluturuar. Dhe ne këtu fluturonim edhe natën, edhe ditën dhe kondita vështira meteorologjike. Kështu që yrja në aerodrom është shumë e favorshme për lartësinë. Mund të ulesh të vish deri në 100 metra të ulesh, se është rajon fushor. Mes shumë fluturimeve të nisura që në vitin 1963, Viktor Vangjeli ka ruajtur vetëm kujtimet e bukura, ndërsa vështirësitë e fluturimit në ajër nuk do t'i kujtoj. Fluturimi i parë ka qenë kursant. Kursant pa teatër me emocione, se ngrishe për e parë në ajër vetëm. Pavarësisht se bënje një sasi të konsiderueshme fluturime me instruktorin. Ne dashuronim profesionin. Kështu që fluturimi që problemi kryesor dhe neve pregatishim me ndërgjegje, edhe fluturonim me ndërgjegje, po fluturonim edhe me kurajo, edhe me dëshirë. Baza e aleancës më të madhe ushtarake në botë pritet të ketë një ndikim pozitiv, jo vetëm në aspektin e sigurisë, por dhe për qytetin e vogël të Kuçovës. Por çfarë mendon qytetari të Kuçovës për këtë? Inshallah bëhet çdo gjë. Çdo gjë është vetëm për të mirë bëhet, nuk bëhet për të keq. Ju si e kujtoni bazën e Kuçovës? Si e kujtoj? Unë kam qenë ushtar. Atje edhe e njoh mirë. Kam qenë 24 muaj shofer. Do t'i japi Kuçovës pa tjetër, zhvillim. Po ekonomik se do filloj, do hapen më shumë dhe pune, apo ja? Do ketë ndryshim normalisht. Ashtu qoftë më i bice, ne dhe atë duam. Familjet kuçovare kanë zirë ndër vite breza ushtarakësh. Edhe një shoqë, në aviacion ka punuar, 30 e sa vjetë. Edhe djali atje punon. Zhiveshur ka 20 vjetë që po punon atje, punon nusja me NATO. Edhe i doli e drejta atje dhe vete. E thot ajo isha la, thot, vjen këtu NATO-a të vi këtu të punoj. Baza e Kuçovës para vitit 90 ishte pikë strategjike ish traktatit të Varshavës, aleance vendeve të lindjes komuniste. Aty fluturonin avion rus dhe kinez, ndërsa sot kanë betur relik. Tashmë baza e Kuçovës ka ndryshuar faqen e historisë.
Ajo është transformuar në një bazë moderne me të gjitha standardet e NATO-s dhe do të përdoret si nga Aleanca e Veri Atlantikut, ashtu dhe ushtria shqiptare. Po ndiqni drejt për së drejti breaking news, ndërkohë ndalemi në disa zhvillime kryesore. Disa punonjëse të një kompanie pajisësh për makina në Fier u dërguan në spitalin e qytetit pas asfiksimit nga kimikatet. Katër prej punonjësve kanë pësuar skuqje dhe acarim të lëkurës gjatë procesit punës. Shkak dyshohet të bërë një reaksion mes kimikateve që përdoren për pjesët e makinave. Burime nga spitali thonë se gjendja e punonjësve është e qëndrueshme dhe nuk ka rrezik për jetën. Fillimisht, pasi kanë parë kolegët që shfaqin probleme shëndetësore, punonjësit e fabrikës janë përfshirë nga paniku, por mes shërimin e gjendjes shëndetësore të grave që shkuan në spital, janë qetësuar edhe punonjësit e tjerë. Sipas policisë, 7 prej tyre kanë marrë ndihmën e parë në ambientet e kompanisë dhe janë larguar në banesë. Drejtori i TikTok për politikat publike shpreh shqetësim për disa incidente që ka ndodhur në këtë rrjet social ku janë përfshirë edhe të rinj. Në një takim me gjimnazistë të Tiranës gjatë vizitës në kryeqytetin shqiptar, ai tha se platforma po punon për përmirësimin e saj. Drejtori i TikTok për politikat publike Jakub Olek është njohur me ngjarjet e fundit të rënda të ndodhura në Shqipëri, ku zanafille e tyre ka qenë pikërisht në këtë rrjet social, si bullizimi, hapja profileve false, postimi imazheve intime apo gjuha e urrejtjes. Gjatë një takimi me nxënës të shkollave dhe gjimnazeve në Tiranë, Oleku shpreh se TikTok është shumë i shqetësuar për ngjarjet e ndodhura dhe po punojnë për përmirësimin e platformës. Arsyeja pse ne ndodhemi këtu si ekipi TikTok është ju sjellim në vëmendje se siguria është prioritet i platformës së TikTok. Ngjarjet e fundit në Shqipëri që kanë qenë shumë të trishtueshme, sigurisht ne kemi parë me shumë kujdes. Dhe kemi diskutuar në ekip se si mund të përmirësojmë platformën. I pranishëm në këtë takim ishte edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili u shpreh se paketa e sigurisë në shkolla po fokusohet edhe tek vigjilenca kundër dhunës, dezinformimit, shantazheve e gjuhës së urrejtjes online. Në fjalën e tij, ministri Balla tha se çdo qytetar përdorues do të ndiqet me prioritet dhe abuzuesve do t'u bëhet e qartë se tani më identifikimi i tyre është shumë i thjeshtë dhe do të vendosen të gjithë përballë ligjit. Në këtë rrjet ka një gjuhë të pakontrolluar, mesazhet e një gjuhe tërësisht pahishme, duke shkuar pastaj edhe në promovimin e veprimtarive të ndryshme kriminale. Përfaqësuesi TikTok Jakub Olek shtoi se në platformë nuk tolerohet asnjë lloj forme dhune, gjuhe urrëtie apo bullizimi. Katër shqiptarë u arrestuan për trafik droge në ishullin grek të Santorinit. Grupi kriminal drejtohej nga një i ri shqiptar. Katër shtetas shqiptarë të moshave 26, 30, 36 dhe 24 vjeç kanë lënë në prangat e policisë greke në ishullin Santorini për krimin e një organizate kriminale që merri me trafikim dhe shitje të drograve të ndryshme. Sipas asaj që shkruajnë mediat greke, organizata kriminale drejtohej nga një 26 vjeçar shqiptar, i cili orientonte antarët e tjerë për të kryer transportin e drogës nga Athina në Santorini, si dhe mbi mënyrën se si ajo do të fshihej në vendodhje të ndryshme në ishull përpara se të shitej në klubet e natës. 26 vjeçari ndihmoi edhe nga vëlla i tij 30 vjeçar për drejtimin e organizatës. Më herët përgjatë verës ishte arrestuar edhe një tjetër antar e kësaj organizate kriminale, një 30 vjeçare ukrainase, pasi kishte tentuar të largohej nga ishulli me 713 gram lëndë narkotike. Në kontrollat e kryera nga policia greke këtë të mërkur në një magazin dhe tre shtëpi u gjetën dhe u sekuestruan 336 gram kokainë, 2 gram kanabis, 295 tableta ekstazi, një pistolet 60 fishek, disa thika dhe shumë të ndryshme parash në monedha të ndryshme që kapnin vlerën e mbi 25.000 eurove. Policia ka sekuestruar gjithashtu edhe peshore elektronike si dhe 7 automjete të organizatës kriminale, ku mes tyre ishin edhe 2 furgon. Autoritetet greke kanë deklaruar se organizata kriminale kryet në transport të turistëve nëpërmjet 2 furgonve, duke përdorur këtë aktivitet në mënyrë që të gjenin klient për t'u shitur drogra të ndryshme. Sipas të dhënave të policisë greke, fitimet e kësaj organizate kriminale kishin qenë në vlerën e mbi 100.000 eurove. Dhe përfundon këtu breaking news me mua si Bora Bidrin, po për çdo informacion mjafton klikoni në faqen abcnews.al, më vetëm një klik për të qenë me të reja dhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Abcnews e gjeni edhe në Valter Radios në frekuencën 105 FM. Vetëm pas pak do të jeni në shoqërinë e hapësirës informative Shqipëria Sot. Bashkëndajemi këtu, mirupafshim.